faktikisht ka qenë arrogante edhe ka pru opozitën dhe në këtë pozicion. Mirë po, tash duhet të analizohen ose të shikohet nëse opozita ka një strategji të qëndrushme. Ta zojmë, i blokoj dy seansa, po ashtu dhe sot e pom që është bloku dhe të punimet e kuvendit. Qka do të bëjnë tutje opozita? Nëse do të ndërhyjnë ndërkombëtar, ta do tjetë opozita unike, si që po të regohet. Sepse në shumë situata ne e kem pa, pra nëse këthejm edhe disa muaj prapa, pra kem pas një blok i cili rezistoj 5 muaj, mirë po e pom një deklarat e ambasadorës amerikane dhe erdi dhe të prisha këti bloku. Pra unë e shohë si rrezik që opozita edhe mund të faktikisht thejet në kuptimin që ndërhyjnë ndërkombëtar. Pra opozita nëse ka një strategji apo i ka mendu sakt edhe pasojat që mund t'i ketë, azojmë në elektorat, sepse nëse do të shkohet ose do të kenë strategjin dhe në fund, pra nuk ka asgjë tjetër. Dhe thotë ose duhet ndërhyjë presidentja dhe tullin bashkë të gjithë opozit, ose duhet ndërhyjë ndërkombëtar që kemë pa në shumë situata dhe është e kalu... Opozita sëtë vetë se ka refuzu një kërkes të për takim për bashkë kërë parlamentarë? Mirë po kemë pas ftesën dhe thotë nga një kryetar kuvendis. Flasim ndërhyjë në presidentit shtetit, e cila është e thirë dhe thotë në kushtetut që të garantaj funksionimin normal të institucionit dhe naturisht mbrojtjen e kushtetutës.